Magui é motel com 60 vigia e só lalóis para ver, só lalói nenhum. Pois como um tipo de mim, de os pavó, a dos de smuchão, quando é que chavou, se lhe uma pepora, zoti jetimit, edhe ta diaspora, që jonë për pukara, për jetima, edhe vlasnive, mutrave, kusë të shëqet vidien. Unë e kisha vu një t'lubne për që thmi se që thmi po me behonit. Që kjo thmi është e snu t'i veshve, t'i kullon kerbë dhe gjepë, ndi ombre. Edhe që knina, edhe që tu po mojtë shumë, edhe që knina po mojtë shumë. E këtë së konë kjo e parqunë e preparacionit. Unë si konë kushtet. Unë si konë kushtet ku gjo heqë. Me jabu për që thmi që me shiru. Ma shumë po konë, se që është i kish, ose është i hongër, ose është i pi. Po që thmi e konë shumë smutë. Unë kisha bu të lutje, lutje jetimi dhe vazive, të mutrave, ku që shë që të vidijen, të rritë allojt me një mu që thmi. Bebesa besa që e kushtima pi zemrës, zemrës e komi, që këta hopat që shpesheni ju vetë, unë e s'po di shka me bu me që thmi, që kini se vo për rritë alloj, i shola alloj e shpërblit, i shola alloj u një mund. Na zini që jena në përshpia kujme, dhe këtyre pa gjeti se është për me që kjo thmi, që kjo thmi mu ka s'nu pi vlogare, që kjo thmi s'ka e rnesni, që kjo qi ma shumë është e vujtne se që është e hungre. Vlozet e motra, po ju boj shumë selam, që kusht të shëqet vidije, me një muqë se njës, me qune për mjerë, të në kom një voj për mjerë, kom një voj për bonë, kom një voj për me shiru që të thmi, se kisë një pa bobës. Boba i ka ditë, s'kom ka me shku, po darë po gjipi, mos po besoni që po javjo për dhe siritin edhe këtyri që i kësë më kam qitë, gjinja të dorë me lukë. Për që thmi, që e këtë argumentin e kine. Për që thmi, gjo të dorë, edhe vetë jo me sënë t'i zemës, t'i frimës, t'i shtifjes, t'i njërës, unë e du të me shku zhëmë, edhe me abu, për që thmi, një parë gjive, me aku me hongri me ti, edhe me qënë e përmiksi. Po, unë tu për qënë e përmiksi, po s'ko ku gjo hiqë. Unë kisha bo një ljudje për Allahin dhe për juve, që po shumë fort, na gjina muslimon për Allah, e kishin fort e një nësi për që thmi, me shiru që thmi, se ki thmi o pa bo, Allah i shola i shpërgjit, ku shumë shë, ku shumë dhjumni, edhe ku shumë e shë që të vidim, edhe po të pazoj, edhe vlogë ku po kre që kjo thmi, që kjo thmi mu pas nuk e ti vlogave, edhe shpi, zine që në kosht e jo kjo shpi, a gjina, si kur me po në qiro, që po të kalzu edhe ku po lejtë mija, ku jena, të kjena, këtë ku me a kalzu, shka ko shka nuk po për që thmi që me shiru që thmi. Me në më më shkën, që vlog jenë, që e vloga që tu, vloga në kam një, këtë që kjo vlog që tu po në rrugë, po më asë në thmi, që e pa i gjithi sot që tu, kur një pare heqë, si ka shenë ju vetë, vloga në myti, një apë në smurë për vlogës, edhe që anin në hadik që në suba nina, në ku pa t'i shko. Kjeri më shko ka. A rënë që tu, a rëjë që kjo thmi që tu, stuja po në kohë, rrinja po në kohë, ujnë e kina me rrinë. E thmija jenë o që kjo bëjnë kur po i në bërni, ajo pe drinë rrinë, qire pa gjithi sa që tu. Qire pa vlogë që tu, ke që kjo vlogë, ke për nga sërë thmi. Une i po që ta thmi pa vlogë, i shola loj është për dit, i shola loj një mund, që kini mundësi për i të lojt, për që thmi, a loj shola ju është për dit.
É. Que eu fiz, mas eu não me dou minha conta, se eu for bem feliz, que eu acho que para fazer assim, as vezes eu não me dou minha conta, mas do meu avô, se eu estou me dando minha morte, casco minha. Uma das vezes eu me dou um chicken bird. Quando eu pego, eu não trai para dar para o lipe, me abri e noite, me abro, bona, te custa morte, não posso chicar me pisemas, pi verde, pego a temperatura, por um pechica crente. Qatë moment s'kom as i lo që e s'kom ku gjo hiq për me lonë. Unë e du me dorë për me lipë edhe për me apu. Që kini mundësi që e kini kretë argumenta që tu, Allah i shola ju në shpërbje, o shola Allah ju një mund, kush shetë e bidhje, edhe kush e njën, edhe kush e bon rame për qësmi. Se për mua apet ju, po për qësmi ju në komë. Kisë mi pa bëbër. Unë e kisha vojë se lënë diasporës për që jonë këta vëhadilokat e tona, hoqëllot e tona, muslimon të tona, loti jetimit edhe fukaroja që s'ko ka. Që kini që e minimu fukarojave, paliminjet e Allah, sholla ju shpërbliki, sholla Allah ju nimon. Ju për në nimonin ju, neve që të mi pa bëbë kjo, Isolla Allah ja animon fmive t'juve. Isolla Allah ju shpërbje t'juve. Isolla Allah ju seme juve edhe ju animon juve. Vazdi e motër. Unë s'po di s'ka me pulmo, me që isolla, Allah në dima më përpore. Na e kem një nërë për Allahit, ta një pi, me kujna që me në dimu, për që t'mi që jo pa bo. Unë e po moj, gjasht që ti më pa bo. A që kjo është me e vlumja, për që to valoj për në kore zemër ma shumë. Se kjo nuk din me full, nuk din me full njërë, asë mu me mërë vërë, pa e që qësni hune në preparacion, atërë mu jo orë fjolla, edhe me orë ajo në viti, unë së për mund të në gjuhi. Me që sholë Allah ju një mon ju nga një në kujtë kushe, shë që të vizit për që ti, pa ti me bëbejsh apo tiret, e që kini mund t'i vlasë një ami, motet e mija, diasporja e fukarojave, me një mund që t'mi, t'i t'mi pa babës. Gjëgjit e me botë, ka kojpi zjemi, ju kanoj di o t'njena, e ta ishi për shpërthin, dyrë krima ja kom di pi verve dhe pi qisi i kenve gja. Unë e se kom mund t'jen që t'mi, kom si kom dhune tonë rëmet, që me qune për mjekësi. Se, po më lipin me abri loqet, po më lipin me me që privat për me këshirë, unë e s'po me shka. Me që kini ramet për që t'bojt, Allah i shola ju shpërbdi. Edhe ju boj se i lonë këtëret, diasporës, e loti jetimit, e hoxalorve, e muslimanve, e vlaznive, e motrat, kushion në për Evropa, në për diaspora, në për kujon të tjon, i shola Allah i jep shnit, ka shkone, ka siren, të rritë Allah për që të një. Allah i shola, gjusht me bdi. E ju bojë se nëmë krebe, kushe shë që të bidije, edhe kushe e njim, edhe kushe një mojë. Allah ju gjusht me bdi, Allah ju ndi mojë. Allah i shola me juve, tani me njëve.